Ministria jashtme e Koresë Veriut ka bërë të ditur se ministria do të vizitoj Moskën, tha media shtetërore dhe zyrtarë të rusë. Ky është ultimi i saj i dytë në Rusi në 6 javë mes shqetësimeve në rritje për përfshirjen e Penjanit në luftën e Moskës në Ukrainë. Media shtetërore e Koresë Veriut tha se një delegacion i kryesuar nga Cho u nis të hënën për një vizitë zyrtare në Rusi, pa dhën detajet të tjera. Ambasadori i Rusisë në Penjane përcodhi ministrët në aeroport të ambasada ruse në një deklarat të postuar në faqin ambasadës në rjetin social. Vizita e kreut të ministrisë së jashtme në Federatën Ruse po zhvillohet në kuadrë të një dialogu strategjik pas një marveshje për të përmirësuar lidhjet e arritura nga krerët e vendeve gjatë samitit të qershorit, thuhet në deklarat. Koreja e Veriut do të thotë se emri zyrtar i Republikës do të përfaqësoj edhe kështu takimin me zyrtarët më të lartë të Rusisë. Gjatë një takimit të kabinetit të transmituar në televizion, presidenti i Koresë së Jugut tha se bashkëpunimi ushtarak ilegal mes Rusisë dhe Koresë së Veriut përbën një kërcënim serioz për komunitetin ndërkombëtar. Vizita e Cho vjen pasi NATO ju bashkua Seulit, Washingtonit dhe Kievit në konfirmimin e dërgimit të trupave të Penjanit në Rusi, duke thënë se njësit ushtarake të Koresë së Veriut ishin vendosur në rajonin Kursk të Rusis në kufi me Ukrainën. Pentagoni tha të hënën se Washingtoni nuk do të vendos kufizime të reja për përdorimin armëve amerikane nga Kievi nëse Korea e Veriut hynë në luftën e Moskës kundër Kievit, po kështu ai tha se Korea e Veriut ka dërguar 10.000 trupa në Rusin lindore për stërvitje nga vlerësimi saj prej 3.000 që ishte më herët. Shtetet e Bashkuara, presidenti Biden i quajti situatën shumë të rrezikshme.